Mirësardhët njerëz, unë më Graniti, alësët jena këthy me video në rodhës ku kena me lujt GTA Best Troll Race bashku me Menzin edhe me Kushën. Hello, hello, hello. Qysh pëmëni me por niveli i trollit veç ka fillu Kojanalt. Opa, ku ta shka më shmojt. Arsia pëse më tham ka fillu Kojanalt është se përshini pika e verës, kjerët me bord. Po! Tret shku, shëndu, tret shku. Vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë. Respekt për kreatorin që na bën një troll qysh me fillim. Oh! What? Wow. A ti më nëllë kjo e burë? Ti që arra ndodhë, shpresojna që s'ka më tjera i së bomba, ose le shkam vish një anë e burë që... A i cikë të erin besoj s'ka më. Me tu. E morëm checkpointin edhe... Shpresojna që janë kry që ato mina, që shpërtejshin. Jo që pekëshur një videon, baje një like se definitivisht tina të du më pa interesant, kategori e mirë, kina me vazhdua dhe ma shumë gjatë të timujt, herë kina me luka dy veta, herë tre, herë ma shumë, që shdo që të mundëm, edhe shumë shpejt ka me ty në i face to face, ka mu mundu me gjithë një samat mirë se pesho që po e kërkani të në kohëm. Qëtë, ta është po koncentrum të mopi, që këpojnë ti por i zërë shumë në atull për mi që të ndërtes, kush me sojë mojnë men kur në karon të kur nga garo të shkën nërtes është. Po t'ja alo që orë, se Menzi ko ka kujt. Kur t'vjen e shërë Menzi. Oke, Menzi ko ka kujt. Së më kon të këshyrë kush është. Njëherë e di që e kom gjithë, e kom orë që checkpoint prej shti venit që të ndjohë. Këtëre Menz që të u kon një boost. Pe shky veni që të u kon një boost. Që shtu u kon boost. I shtu e të kem orë. Po, prej shtu kom këty atje. Amo, a i checkpoint i ko ka kon të ndërtesa që të ndjohë. Jo atje ku e shta. Provojna me gjithë, qërë një bushat, qërë një për rreth, që do pas ka një bombë. Jo, më s'ko pa bombë, më bënë në sytë. Por pëj. Jo, jo, s'ka bombë. Sa e në lidhe me bombë i lës patë. A më zdi pëse më të akësikur. Po shkoj kënej të largë është. Dhe shta me shku të Benny me këshyrë, për largë për ndovët. Pusha e ordë. E, zveta një rampë, gjemë shtu. Haj, dhe përhajnë. Oke, shkojna e provojna rampin e menzit. Prit nare me menzit e provojna tret. O, po, ma sa një. Na ke këthyn dimer me këta kiro, granit. E, valla, për pak më fresku se klima të funkunojnë mirë. Oke. Po funksionen. Majt. Ta shkina në djot. I kom ra rrasa rras pa tra nevoje për me mbrit e menzit. Jo, bash rrasa rras, po jo e kom pëndiku pak rrugën. Ta shkojna shpejt e menzit, po ku e menzit, që e menzit. Ja, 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 ku jam. Hajde, ja, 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 bashda. Full shpejtësi. Bashdojnë? Po ja dhe se sak, ja. Ja, paska, paska, boost. Paska, boost. Ej, Samir që dha shprit, ati që dha shprit se më shkojnë a tret. E kësha hup këtë sen, si a kësha fol vetit me hup këtë pomi, ha. Opa! Po kësaj posht, po kësaj edhe një herë, se s'dja ja mirë qëtë. Opa, a shpërthaj e laj. Dego. A shpërthaj me pejnë e që ashtë edhe naj mina, pëse? Opa, po, mini, mini. Kësko di ka minol minat. Pret menz. A peta? Ta shpëdu me t'po, jo për shpërthaj. Dhe t'bom, tret bash. Ajde, shkoj nam. Unë i treti për dalë, bro. Ma mirë për t'viki i treti këtë. Ka, te kësha up që atë po, një zdi, isha ndi fajtor të njëtën. Esne, opa, opa. Oh. Okej, po jo. Oooooooo. Që shfar foti, ej, smujta me hyp nalë, përpar. Do të mënoj një këllëm tjetër. Shfar foti. Do po, prekoj një bak që atje, ose jo, kryrën e ju, po, unë jo me të mëro, pa putu me hapë. Pa, na e na. Na, më sa një nesh. Okej, mirë shëm, mirë shëm. Nesë në mirë pej fundit, fundit. E ja, të zbam bashkë këndit. Pse? Shëm kështë është ta? Narë shëm gazë, po. Ani e ka nej. Okej, kësa ere mira. Po mdo, po që... Ma, Umos! Ma, bravo! Kapëm, shtrëngëm! Mas! Shërrova. Ko ka shkru me je këshëm. Te finishit prejsem. Ani, ani, mërë ti. Te finishit? Kushe? I për tje dhëm. Uff, po shkaj po këtë e sa ma shumë që të mëj edhe këso jere shpesojna që nuk zvotët ma. Vesh po më pëllqen me opi edhe kreatori që ka trollerë. Që shtë dhët me on trollerë që shpërbërnë. Trollerë i port këgële. Po, shkojna. Dhe shkët të qekojnë taj pas ka shkel. Okej, jena ko gjamë. Nalë, mi qatë kollëm. Jo, la munon mi qatë kollëm, ja. Rrujë të ashtë, a ko bust? Tash, ndjallë, ndjallë. Shpëtime s'ka. Mirë shëtë. Vazhdojmë rrugën. Am keni pritë ta respekt për juve.
Gjë. Atem dasa jo. Nuk ka report që kjo. Inshallah e bëna këtë mobil me shto. Vish me pamujt me shkri borën. U çfar xhipi ka me dal me tramvajtin na bej 3. Shumë i fort. Ne kom pa ndo. Shumë xhip i mirë kish me dal na bej 3. Checkpointi rrallës i vështir. Ta shoh ma për mi çon vërtet. Kët mi kolëm ka. Vish do na me bëri spawn se mu ka prish kerrin. E bëjna respawn, edhe shohëm a për mishë ndërtes, po checkpointi i radhës është për mi ndërtes. E shohëm qysh e kryna këtë checkpoint. Du të me gjithë. A ti shka përmena jonë që është, shkoku që ndërtes e shumë e nollë. Unë pëthëm përmena sigur asë wallroidi për të nalt, asë arim për kështë i shumë i nollë. A ti që shkanë për shumë nalt, për ti me thonë, shumë i gjopë. Gjithë a ti shka, për mi banning, ka ti shka për mi banning. Hajde ne. Ku je marrë atë? Hajde të anë, qyre e emrin hortë. Pa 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 pa. Në shohë më s'ko që të nëjti shka që të po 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 këm gjithë krejt, edhe shi gjithë edhe krejt janë. Op, va edhe boost. Vyqru ja, me ditë në hortë edhe të. Hajde mens. Erë dhe anë. Okej. Unë bashka i parit e shohë ma ko hajrë. Na dhe i po, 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 mira, mira veç vazhdani. Vesh drejt, ha? Oooo, please! Mira, po, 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 e krytëm. GG, shumë shpejt bile e këna krytë. Oooo, s'ku më palli kreatorit. E hupe edhe një mundësi tjetër. Më palli. Shkoj na për mas. Së dhe në mundësi e hupa? Më kallone. Aha. Po, me po palmin. Hajde që të menzë. Hajde ku jam mëne. Nesë pak se më ka prinsë. Nesë, që ooo, që a për na pret dhe ufo. E të përpore? A mërë checkpointin a? Prita që po kohë dhe në e minë tjetër që da të shqipë. Ja, i ke përsi të. Nja, nja dhe ka gërë, okej. Menës ti me internet ka herë një shkurt kopë. A më pak të kopë, nuk e kështu që e gjitëm tua, mi që da raste. Uuuu, e ka më shelë me ufo, shumë pajtë. Shumë hjeshëm për dhëmë. Ku për da në menës, pas ki më këtysh të. U teleportohë, së të kishanë. Okej, pëm përqen që që kam shill. Amo edhe këto kina me gjithë. Ka dal dole. Kismet kina me gjithë. Qërë një rempa. Rempa mi ndër tesa. Po hypim një autostrad një herë. Po hypim një autostrad, okej. Hypim një autostrad. Usha e artë, a si e ka din me kryaj. Jo, bre vlas, mujta me këtë fyqe dy herë. Tash këtë ceva. Hajde, hajde, bëne mirë. Se na vynë dy mirë. Tash ku, kush të të qke për të kalta tash? Po, prej që asoj, gjuna e drejt ati. Direkt, ja. Unë edhe pësë s'kesh drejt, të gjë amirëm gjyti. Okej, që kojnë atë shyrëm të këj parking, dhe zbesaj, që galon ka shlet, po. E unë ashtë me provu. Të dihët. Okej. Në s'ko naj busë të. Ma gjuna e ko një jo. S'ko të këj parking. Në s'krat, s'ko sënd, ja. Në qka? Në së stradë. Në së stradë? Në së stradë. A për i mes dhe me thonë atë e... Së të strada ashtë! Ve ti di që është zimër... E që është dhe me thonë atë së të straden? Autostrada, man! Ja, ja, ajtë të e... Unë minër autostrada. Autostrada. Kur që s'ko, eq. Ja, sens, spa. Sens, jena të gjithë, po... Parkinga, e këni këshyrë? Një parking tjetër jem të hija, që a kjo s'di. Që a kjo këto, në ka parkingu, ka ka? Po spa s'ka ka të mojtë. Për gjithë jam, heq, qërë një dishka ma interesant, ma ide ma kreative. Se sa që është të që përshyre në shumë thjeshtë. Busha qërë një... Që së sanë? Edhe pse këtu bushi së përsej që nga krymë pun. Po hi nga dhe qëtë ma si ma harëpësion. Hi, okej, hi jo, stop, oke. Okej, gjitha, hajde ne. Uje, hajde për hajde. Tek sheshi që këta. Legioni që i të rishëm. Oke. Ashtë një remë. Edhe është i sakt, po mdo këtë vishë këtë vakeshën. I sakt dhëtë me manë. Po po, i sakt të. Së të kërë, së bosh. Së aki granitin të. Nuk e pas ka qitë. Eee. Po mdo këta këtë e kesh një një vijurë. O, në alasë më këtë. Po, që kështë të do me manë ka, a? Ja, ja, s'ka është se në gabem kja, ja. Ja, ma për është erën. Qërë marrë rëten? He, për nga vijë ka fatë të burë me kësina atje. O, për pak s'mu i ta bërë. Edhe nga kërën e deformun për bëj respawn. Për bëj 3. Edhe dhëtë me këshyrë sakt pozicionin ku për nga vijën me kësyshë, mës me
provu një qimë herë pa, pa nevoj. Po shkaj në tjetër nom krejta, ka hymi dhe ndohë tjetër nom këto. Opo. Ma mirë se sa me iqa të më stilë. Ma mirë, po ku që po këtë e në jodje? Që është po këtë e në na? Nalt. Wow! Si plëmë më bajgju, marë në ashtë asa që kja hesh. Ashtë asa e në tja pa pa që kajsh, se më përpak më gjyti. Mu pa më dohë këtë që ka gjë a mirë për gjumë, po. Pa problemi a që lu krejta. E, po ta është granit është edhe kreaturja ka me nuk i cen. Një man djaf, një man të ma i kjo. Kne jo, ne, diqka pu. E, edhe këtë po me nëjtë. Okej, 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 okej. Okej, e kryva. A më potut na jo që s'kine me mujt me kry. Se t'u e fatë. Ma din ka pun foti, sa që më nësh me nën dita diqka, vish shkova. Pa, këgja, këgja ndios të një kur hirni atër. Ha? A ke marrë shumë shpejtia? Jo, me s'ki nevoj shumë shpejtia, po qëtë vitju të regaj, prejt. Hajde. Ishtë dhe t'me kanë ma, se one për pak... Kur t'her nalë, kur t'her nalë, që më si kom lënë shajat. A, a, prejt, prejt, hino. Hino, a, bravo. Jo, jo! Jo! Më ndene me kesh përdorë këtë zotë menzin. Sa ma ndjohë? Ja, ja, s'mone, s'mone. Më se vesh përdarë një. Menzi! Hajde, dhe djerë. Ja, fut copyright menzin. Qako, vipe, vaj edhe një erën e vesh për qef. Vesh për mjë kalë vullu dhe qështë blavë. Koko, bani. Qërë, mara. Qërë një djemë, ma për mësani në i sen, qërë një. Hop, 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 qa. Për mu të me orë dhe një. Ha, një gullat. Nga kush, qërë, që të, edhe... Arroba që da të lutron. U e nalu, ej, allo. Qërë një mirë, hajde për cjallë. Qërë, qërë, qërë. Ka qa mirë kesh. Opo, edhe on. Koko. Edhe on kesh mirë, po u roga për një par drite. Hajde t'ja, majtë, hajde. Qar drite, ment. Kryne, ej. E barë. U kry kjo pun, kryne. Qërë, 2-3 minut është, u kry kjo pun, kryne. U kry, shep. O, na jep ka 5 euro. Po, 5 euro t'jep. Tuat. Vesh, vesh ka vëzën ku i ke lëmë. E, qa, ku, qa. Qa, qa, mos u rratë një burë se bolë sjeni të një. Po, se po më rrëdo. Qërë, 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 kryne mezi, qërë, mezi, mezi. Qa. O, bravo. E shtyva. Po, ja mërë e kush, shpirtjeqe, mirë t'a fondi. He? Po një munu, i një muva. Po, po e minimove, i ke minu kush. I një muva njërit me gjithat... Gajja. Dimat e mija që krytë. Qara, qara, qara që shkryve, qara. Gjizja burë, pa shpar. O, zëti ma shumë t'jatë shkryve. Amo, di shka ja upe shpecin, ti sështë dhe të dhe heshit shpecin. Me, a vazhdojmë na, lojmë to? Edhe që t'her e këshyri, veç. Pej për mazë veç. Hajde, apun këshyri edhe që t'her? E kam rrute në drallë. Hajde shkoj në e këshyri, ma dhe shtarë. Hajde. Në rrë drallë, hajtë se t'i ashtë të kështë si e i drejtë, taj rrë taj drallë të t'avë drejtë. Kusha. Që drejtimi qëtë? Kusha. Veç që t'her të këshyri. Hajde. Juhu! Ja pak shpejtësi i kjo, jara. Analog atë planë, mes. Analog kushën. Anulloj, ja. Kemi me emocione ku me kry, monen men që të. Okej, se ti vesh emocione po të nashta, a? Emocione po të api kamera. Okej, vazhdo. Kushe dhe në tongën, emocione s'ka. Për duhet me kry. Duhet me ka përsy. Okej, për mi spital. Për hajrdjem. Për hajrdjem as nuk pesha që kujnë ti bëndo vë të sa nalta. A, ja, ja. Largona njerë fart. A, që pa të sonaj, në që pëtej. Për mi spital, dhe mon duhet një super kësim. Që... E gjeta një ramp granit. Qërë të autostrada, pravu. Rët. Ma vet, a? A thaj, ma vet a më dakt? Pa, pa. Pa, pa, ma vet, ma vet. Ma vi, ma vi, ma vi, ma vi. Hajde, me zë, da boni? E zdi, alo, si më shku që që ato hëndë, maj. O, e gjeta ato një të kaltërë. Pa, pa, qaj, qaj, ma vet. Se ma vi e kaltërë i bjena? Pa, da. Ishe e hëndë. Pa, pa. Valoj, se pas ma dit nga jarë. Okej, qka është leta? Ja, kreator nga ke befasu, vi që kalova checkpointin se... Kuu, kuu, jo m'hyp një ndërtejs tjetër, s'dija me rëpullonat. Bravo, men. Aj, ku s'kan krakerët në këto burë? Jo, kanë. A pas kanë? Okej, pas kanë. Veç që ti në vend në oftet, Red Bull.
Po? Na, për ty jena këto gambu, të të prit ty, se ma t'jek shumë ty. Okej, qa të? A e pes pa super drite. Së kon të mënë me më për kushit. E dhe zvel. Hajde, hajde. Sa kusha këto kaka? Hajde ka arru kej që jetu ljua dhe me mu. Jem su veç me menzen trall trall trall. Aja është edhe okej. Tu a pete ka ljuva? Nuk jen gjithë. What? A e kope menz? Po boja ku n'kallë të fuqishtë. Paaa, dy ere ka ljumë. Ajë, po t'prat shumë na. Po t'sa s'kom gjunë që kë boost of lo. A dem se kush? A dem? E di. E di. Oke, nëse di. No, sorry. E di që ma kështë e bote, jes di, pse? Ja, në t'sha thonë, jo ka zëna tesa, su se di. Aaaa. Shme t'kesh! S'kom gjunë boost of lo, u arshit rrima. Okej, e kopa edhe une. Jalla kush zis dit. S'keme mujt i mena u bashkan gjit. Ma shtam për nesht të lejtëm. E morëm na një dhumë. E morëm na një dhumë të nëjë hotel të finishe. Plajna, nesër kur qëllë, na shtam rrinte. Na shta. Okej. Qatë. A me t'pri, fuck. Mua? Ja, me super për duke shatë e larkë s'far. Ne. Ja, me shumë mirë, sa ma larkë. Sa ma lartë dhe i pa. A, pevrejnë që shpi lio dhe qëto. Po, la shumë i ke lio. Shumë. Po, tu ma që kime hunger copy right. Po, jena ka fundi i gorës. Po, për mdhimet kjo gore e mirë që po frika. Po, po. Sverjozë, shumë gore e mirë ka. Shumë bile ka e mirë. Bile, te mërë e mirë ka. Ta shpë të mirë, është ta mësësha, mo. Fartë ka e mirë. Okej, që finishi ka dollë për mi këtë ndërtesën agjensis. Për juve që i du një online e dilni cëla është, ka dollë finishi që atje. Edhe na qysh me morat, finish i deska. Sepse mu ke flugë ti mu. Ja ma, ti ma një mu, atak mom një mu. Po, mu në mbojnë. Qatë të të bo atë, që kujten. Po, shtatje të rruga e trenit, ndjohë, që atje, edhe e kini atë kajtër, e shumë tjesht. Ma vetë. E kini... Ramp kajtër. A dina të të stacion një autobusov, që jenë autobusov, me mërë dhe tyre në autobusov. Po? Qatë është ka? Për një pjanë. Për masë, ala? Për pora? Për masë, kërë një spon. Për e spitalit në gjallë t'i pjanë. Menës që kje gjelë vëra ka zënë e sen një. Ja, të jo me t'gresë. A di të gjithë në e sen premtuse, o që ku për nga kom parkinë. Allo, një është, po shë sen. Të shky parkinë më sërës. Dhe me pos ka të zanë pa e kry. Dhe me kry kusha e pori. Hetë të që di vëlla me orë kusha me kry pori. Hetë që që. Kallova checkpointin bre! A, këna kallu dhe natë, këri ka të rrë. Jo, në një herë. Jo, një amë në dhe më së më krasoni me juve. O, më për që e mjëra që është e më së më krasoni me juve. O, normal, së me konë që jo, isha konë të jo. Po, do, një hajtë dhe. Me ezjëm kur që premtusës po kohë. No, në njërë për mu. Njërë për ty. Pa? Për sa kohës dalloj, unë e se njërë për ty. Aj, super! Ape ble kape që kujtë në qaja bre. Okej, diçka gjeta. Ja, sen. Po, aloj, gjeta diçka. No, bre, po, plet. Po, rej, bre, po, qak e në shkë. Ja, bre, po, ku je? Pa, share, një mes këm gjetë tem, po kap gjetë, se sen se më të gjetë. Me kon me gjetë isha kon. Ski qa vjena, pur se sen s'këm gjetë. Ja, pas e të shkë se pas ka gjithë. Një veshë të me zbëjtë, o, valoj pas ka gjithë. Po, po, mëre kësë qashtë të thëtë gjithë. O, menz, po s'kom gjithë të burë. A, bojnë a kështë, menz. A, bojnë a kështë. Unë s'kom gjithë, kur gjithë t'i hajtë të onë. Ja, okej. A, bojnë a kështë, menz, ti më se prek gjithë t'i gona. Please, largo, please. Valoj. Menz, jo, menz, menz. A bën e kështë, menz, një marrë, unë e prëve i pori, ti mas me jenë. Ja se kesh mina, gërë. A në hajde se dhët me morë shpeci. Ma kangu. O, t'pa, jo me. Ko, ku t'je kusha, o, erë kusha. O, jo, kush, sëk të, ja, sëk jam. O, e djemë, o, kush, malë, ma gratu. Mas, please! Mas, ku qka... Respond jam, respond krejtojnë. Kanë fa, granet.
Valoj, majo fërë. Pusha me kitë kërpë të së ne kryin me këta. Rock në fart, rock në fart, jam. E kryva. Ma bre. Jo, ma që fart, të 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 Ai. Sa është dhe ai. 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 Ja be më pa më të fort zifte shumë kam pëlqen. O dhe në dalë besë. U shkoj. Oj go. Po jo se s'ka ku shkon, hajt ti çti, se s'ka herë me ti. Gjysh, çere, çere. Për 3, 2, 1. Ai, burri, ma jo fel, ma zi. Zbive, dje që e këni këshur vidin të i këtoj e dini që fel, fel, graniti a fitus. Po një të kohë nëson se kom fitu, gorën nuk kom fitu që e kom djerë një vidit mirë. Se shonë së s'ko që e këni këshur që të vidin që si ka pëlqy. Kërë që like vidin, lej një koment që ju pëlqej ma shumë, të da përdo një ma shumë mo pa brisht ti kreatori, se i raport që pëllujmë dhe mo pa dhe ti ka nivelli nëllë për menin temë. Kërë që na, shien vizin e rodës, edhe tëng tëng. Tëng tëng.